Ku që rinë në torit, garantë. Nip, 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 nip. A ka posë në dorë morë, një morë, po e që më dija. Tha ju në torë, tha rritha se që një orë përsim në koridorë. Po mori Gjemësit e tha që vjenë baseja e mërë, dhe me kumë baseja. Aha, anea, e të suma që po thu? Ku? Ty do në rrimë. O, jo, jo, atë, ku kërri, qësat e kërri, qësat e kërri, pikëm qësat e kërri. Jo, një, një, qësat e kërri, hojtë, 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 hojtë shkojnë. Po, mirë, në i pas ke shkrua, mrat. Që, liri, ljumë. Kujna të dyjat? Kosh? Miju, sa dhe vini. O, zëtë. Hojtë, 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 shpi, shpi, shpi. I mëna, se du të më shku për po. O, hej, o, ti. E, se parkingi, parkingi,